Son zonzaydı. Kasım Bey. Si que jam tu vas de mer do yo do patra kaze tu e tu yo se do anore costo bisicaroi po sto problemi ma es ost che che se tekene da ta bash mendostemi pakin na faroi fare na ganti te parco fisile punda che na posena vashu Po varse është izoluar në komunë, në fshat apo diçka, se do mos rruga magistrale do të mbonë në rresh. Se na vënë në të tri fshatra u komunë të lavishë, po më zëu se më ushem. Se është ndëjtë në mëksur na krym jo ku të. Përshëndet, përshëndet a bollon tani. Ka një mia ka vjen? Po. Një. Po jam sa është, më jetë un pyll, do të E tash po na, ato po ato një duhet leje, jo duhet levizet lirë, jo... Në së përdi, levizet lirë ku më matuti. Të komunën, kryetari komunës, jo s'ka vishit, komuna në këmerët në neve, fara, pëse dhe të që. Kusht qatë ko edhe pa më të fërë. Po bëllere, që anë anë jam arë veç? Lirë, jë në lirë në vishë. Unës jam në zafetë, të kushe. Po jam më të të jo, jam më të ravallë të je jo njëm. Si këtë, e arësuja pëse dhe këmë arë në to momente cila nuk janë shumë të leta, e di se këne shqetsim, edhe ka pak fri, ka pak edhe këto vendime cilat e kam kompozu shumë qytetarin tonë këto komunat cilat janë në shumit serbe, o në Republikën e Kosovës. Po ju e dini, si gjithmonë, Kjo është Kosovë, s'kine nevoj kur me vejt asë një vendim servis. Në ka pështjel pak edhe qeveria jonë, për faktin se vendime do të mi marë na, a jo qeveria servis. Asë i vendim. Do të mi marë qeveria e Kosovës edhe karantinimin, për aqësa edhe balabacimin me zdo edhe pandemi, po edhe me situatë emergjente cilën e ka. One ju kësha lutë me qëndëru, kira mi ndimu qdo aspekt. Qyshim në dhe jo, sa të mundu me e kalu bashkarisht. Nusë me në haru që me jetë Kosovës. Kur? Që me jemë Kosovar, nuk jemë një përshani qitë. Në në kashur të atë që kështë në amet që të përshani. Jënë shaljan të furt edhe rrutullan i kusht e një vizë pak, mësë më rëzën dhe s'ka që më rikë, jë e moni fartë. I vetëmi që në kanë di mund në metët më të shkirë, është kë anë një kastrasi. Kërëm i qëllë edhe kënej, mësë më varë, po edhe këtë ullën mi përdojrë që. Kërëm. E ullën e bashkë. Kërëm në s'mi arru. Në. Vjetë, në reova në s'kem sigurisë. Reova e me 4 përdesë, 3-4 në të në të kanë në vojë. Po me përdesë shtesë më shënë. Kërëm, në desi vjetë kërë. Qa kini nevoj t'i qka urgjende dhe s'mi t'ash? Rrugo. Na kena menu që vjet me unisë, sekretori ka qenë shumë insistiv, shua që ka kërku këto. Shalja ka kërku më non-stop, se... Jam korrekt me përkrojnë e kretorit, me kërgjesin e shoqës, po për hirtë korreksis, propozimin se amandamente ka dhonë deputitja e KDK-s Ganimit e Muslim. Edhe kjo rrugë është hije, dhe më thonë bugjet, është pjesë e bugjetit, dhe unë presë që si jetë me fillua edhe me ullilë kësoj luginës që është pjesë shumë e bukur, edhe për ju është kërkove shtërsimi që apodhë të njën e që apodhën për luginë, drejtë për bataherë, dhe di, preten, edhe pasaj vazhdojnë aja rrugë dhe ati për stanë tërgë edhe e porë. Tu e që më në më qëtë, të këti fshate, unë këtu kom lindë, këtu e më rritë, këtu e më flakë, këtu e këm pasë mësusë.
nderuam në Jakub Qeroja. Jakubin, a? Këtu e kom pas, në qa shkohen ka omë. Se janë e Jakubin, që? E, këtu e kom qikë dhlovët. Se i e vazhina ta këtu. Edhe pej këtu i të gjallë nuk dalë. Nuk dalë? Ja, pas 40 këtu më transferuin të në Varrida. Edhe vorin du me pas këtu. Është një vizite kryetorit zotëri Kadri Veseli, është një mbështetje morale ndaj tije. Kë vazhdimisht qysh nga vitet e 90-a, 2011 deri sot, vazhdimisht kur ka këto vështirësisë, vjen ofër popullsisë tri fshatra të Bistritës Kortur Cero në komunën Lepsoviqit. Një e falenderoj nga zemra, nga ona morale falenderoj, se sa hardkort vështërsije, bëlla faqime, banur të tri fratra këj i bashkan gjithet. Dimet jënë se qeverisja në ikje ka fillu fushotën për nëzitjen, për fitimin e vëtëm në kitë fshat edhe në kitë situatë në kohor asë një pak ushqimurë në kohor në jë proktu në banurë të në këmërsi. Po blasën për 7 qeshurë. Masë e një komësallë, të tërvisë. Nuk duhet me pas kujdes po, pasiguri nuk duhet me leju as me ndohë, për arsye se kjo është pjesë e Kosovës, nuk duhet këtë provokim, po as nuk duhet lejojmë që t'jemi të provokum. Pejmë i Trovice janë edhe 56 km Kosovë, dherë në cepin e Kufirit. One isha edhe pak ma herët edhe në pjesën e fshatra, cilat i kemi në Leposavis, në Bistris, Kosovë, Vlahis. Vërtet është një gjendje pa kur i ka shqetësu njerëz kjo dualizmi i vendimeve ndalesat në Republikën e Kosovës pej orës 5 vendimi i gjendjes jashtëzakonshme në Serbi pej orës 1. Po ajo që është kryesore është me ru njerë i tjetërin edhe me ru shtetin. Arianin, kisha pas dëshirë edhe pej juve. Dhe ke punit i kemi edhe këta kolegë cilët i kemi. Për gjëra o shqimore s'kena milo keq, jo veç këtë po në to tre komunat, e ta që dhe nga të krejt komunat, qëka janë pjesë e berihore. Zdo dit që pësa është e bëjshme, zdo mujë, onë vëse shumë shpejt, këta të mërkuren e bëjnë në ndimis të familjeve, mos i ndani, s'ka pa ti, mos i ndani, për shka nevoj. Do të të si ndimu, po me ka nevoj edhe zdo dit.
Kjo është boletini nga këtu janë edhe mbi 50 km ku janë vendbanimet edhe shqiptare të Republikës Kosovës. Kam marrë për të vizituar banorët tonë, qytetarët tonë, cilët në fakt ndjen pak të shqetësuar me këtë konfuzionin cilën e ka kriju edhe qeveria jonë pa nevojshme, e urdrave të dyfishta të një shtetit cilin na nuk e dojmë as nuk e njohim, por me gjithat besoj se do të i kaluat kjo situatë. Këta janë njerë që fuqishëm kanë qëndruar këtu 21 vite, po balabacuan edhe me pandeminë cila globale COVID-19, po një të ngu po balabacuan edhe me svita cilat janë jetësore. Duhet përkrahen ma shumë, duhet evitohet çdo pasiguri për këta njerëz, për vetë faktin se ambienti ku jetojnë është i tillë, edhe duhet ju ndihmohet. Ka nevojë ndihmës qoftë mjekësore, ka nevojë ndihmës po ashtu aspekti social, për arsye një pjesë e madhe e tyre janë familje të cilat që ose kanë punuar në sektorin privat, ose tani kanë vështërsi cilat i kanë pasur edhe tradicionalisht. Mund bëhet ma shumë, duhet bëhet ma shumë, kemi me arritë sukses shumë të i kalu edhe këtë svide cila është e pandemis, për aq edhe sviden tjetër cila është e pasigurisë pa nevojshme cilën në fakt e ka kryuar vetë qeveria e Republikës Kosovës, se nuk o deshtë mi u kryu vendime të dyanshme, është dashur të qartësoj, nëse se ka qenë një pajtushmëri me Republikën e Kosovës, në fakt me Republikën e Serbisë, për masa cilat kanë qenë ndaj pandemis, ka qenë tërsisht në rregullë. Por o dashë vetëm t'ju qartësohet edhe të mos krijohet konfuzion. Mënyrë të veçantë ka ndikuar këtë qarkullimi dy orarsh, nga ora 5 është institucioneve tona, pastaj nga ora 1 është qeverisë Serbisë. Vendosja e dy komunave në karantinë po ashtu ka kriju një pakënaqësi, se ka qenë një vendim i përputhje me gjendjen e jashtëzakonshme në Republikën e Serbisë. Ajo që ka është mesazhi jo ky, me qëndru sa më shumë bashkë, mos mi u kriju pasiguri edhe konfuzion qytetarëve të vetë qeveria jonë, edhe mi të i kalu këtë situatë për mes informimit dhe transparentës. Nuk ka dilemë, do të me respektu vendimet e qeverisë Republikës Kosovës, po aje që ka është ma kryesore, jo e vrejtë edhe vetë nga pytet e shumë bashkë qytetarëve. A një shqetsim edhe një konfuzion cilën e ka kriju vetë qeveria jonë. Duhet ju të regoj saksin që se ka vendosën karantinë, Qeveria e Republikës Kosovës, Zeçanin edhe Mitrovicën e Veriut, atëherët ju thotë ma troqë edhe leta respektojnë si vendim Qeverisë Republikës Kosovës. Por në fakt ka kryuar shumë dilema tërsisht pa nevojshme dhe pasiguri tërsisht pa nevojshme nga një mungesa transparentës. Kjo është edhe ajo si mesaj, sa ma shpejt qartësohet situata, cilën jemë, edhe tjetë vendimi institucionëve tona, cili do tjetë a i do të respektuat. Na i kemë nevojë, dy obodonët a i kemë, në fshatonin, një kemë në lipë, s'ka gjëtë gjohë, s'a ka farë borë, në bito, s'ka. E dyta, a i kemë nevojë për një sanitet të jeti për bajtjet smudve. 20 vjetë gjallë, po në atë s'ka gjëtë gjohë, heqë. Në këtë qënë që tash me të bolaz më s'ki, kokër për kryve të bolaz që tash s'kina. Tash për që tash jo kur gjë heqë. Menë zishtë tash e ka marë një dy të qësë të pash për me gjithë që që kjeti nune. Që të më shumë të përshta jem mbujtje nga lajë, do për i këtu i dhëtë me maruzim e drejtë Mitrovic më shku se s'kiku. Atje po dhëtë që di vetë me i bleba, në këtë dhëtë me bon, që s'ki s'ki s'ka shka për javë.